Emisari special i Bashkimit Evropian për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, Miroslav Lajçak, njoftoi nëpërmjet një postimi në platformën X se gjatë shndrimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, takoi sekretarin e përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, me të cilin diskutoi edhe zhvillimeve në Ballkanin Perëndimor. Jam shumë i lumtur që takova sekretarin e përgjithshëm të OKB-s sot në New York. Unë pata rastin ta informoj për punën time, të vazhdueshme dhe jam mirënjohës për interesin e tij të madh. Të mirëkuptimin e thellë të zhvillimeve në Ballkanin Perëndimor shkroi diplomati slovak. Lajçak takoi të mërkurën dhe ndihmën sekretarin amerikan të Shtetit për Europën dhe Eurazin, James O'Brien, dhe dërguarin në SHBAS për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, për të koordinuar dhe strategjive për të çuar përpara dialogun Kosovë-Serbi për normalizimin e marrëdhënieve. Por asnjëri prej tyre nuk zbuluan detaje shtesre të takimit. Diskutime të rëndësishme me Escobarin dhe Lajçakun, ne koordinuam strategjitë për të çuar përpara Kosovën dhe Serbinë, përpara në dialogun e lehtësuar nga BE-ja. SHBA mbështet fuqishëm dialogun se rrugë drejt marrëdhënieve paqësore dhe produktive, shkroi O'Brien në platformën X mërkurën. Ndryshe dy protagonistët kryesorë që aktualisht mbulojnë pjesën më të madhe të përpjekjeve europiane, amerikane për formulën e zgjedhjes në kuadër të procesit dialogut për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi, pritet të marrin postë të reja diplomatike deri në verë.